Eksperienca në femër do jetë shumë e bukur pasi un kam jetuar dhe vetëm në fshat. Nëse një femër do futet mrena që të më provokoj, edhe unë e kuptoj provokimin e saj, do mundohem që ajo të mendojë që un kam rënë prej provokimit të saj, të luaj rolin që ajo dëshiron që më të mshoj. Kjo ime e fortë. Jam kredi fortë.